এই গানের দোকান। Побира. Këtë fund vit me Bira Tirana, jo vetëm do të festoni, por do të fitoni plot të 10.000 durata. Nëse gjeni një yll në klapën e shishës, qerasim ne. Nëse gjeni 2 yje, fitoni një ordore. Nëse gjeni 3 yje, dylbi. Me 4 yje, pajisje e lehtë shtëpiake. Dhe me 5 yje, super durata.